Në dosjen e SPAK të Akshit është përfshirë dhe një rast kur i është ushtruar presion edhe pronares së një kompanie gjermane. Për këtë prokuroria e posaçme ka marrë dëshminë e shtetases Migena Schroeder për pjesëmarrje në tendera të shoqërisë AS që ajo ka pasur. Ajo ka sqaruar se në muajt e parë të vitit 2022 ka takuar Daniel Shimon me porosi të shefes ku i ka sugjeruar të bëjë pjesë e një projekti që lidhej me implementimin e Smart Lab 2 në shkollat, por që procedura ende nuk ishte bërë. Danieli më thot që ky projekt është caktuar që do të realizohet nga shoqëria Albasan dhe se për këtë arsye duhet të takohesha me përfaqësues të kësaj shoqërie, shtetasin Elson Jorgji. Interesi i tij që më kërkoi mua të bëhesha pjesë e projektit ishte sepse ne kishim ekskluzivitet tek Rakus, e cila njihet për fiber optike. Pra është nga firmat më të mëdha në botë dhe është amerikane. Pra qëllimi i tyre ishte që të krijonin një imazh më të mirë, duke përdorur kompani amerikane. Mëtej, ajo shton se 2 ditë më pas, kur projekti nuk ishte përfunduar, i shkoi në zyrë shtetasi Elson Jorgji, që i thot se Daniel Shima nuk do të ishte më përgjegjës për çfarë ndodhte në Akshi dhe se tashmë gjërat i kishte marrë në dorë një shtetas me emrin Gysi. Unë i thash që nuk e njihja se kush ishte dhe as me interesonte një gjë e tillë. Në vijim shtetasi Elson Jorgji më tha se gjërat kishin ndryshuar dhe se unë duke qenë pjesë e gjës, ai do më kalonte në llogari lekët dhe se unë duhet i mbaja në llogari dhe t'i kaloja me fatura të vogla nga pak, por se deri në atë moment nuk e dija tamam se kujt duhet ja kaloja. Unë i thash që nuk isha dakord dhe i thash po ashtu se do t'i shkoja shtetases Mirlinda Karçanaj në zyrë për këtë gjë. Elsoni më tha pas kësaj se unë nuk merrem me ty. Mëtej në dëshmi, ajo shtoi se i shkoi në zyrë drejtoreshës së Akshit duke i shprehur shqetësimin. Ajo më tha se edhe ajo nuk ishte e sigurt për të, sepse sipas saj, atë e kishte futur shtetasi Daniel Shima. Pas këtij takimi, shtetasi Elson Jorgji më ka kërkuar përsëri takim dhe gjatë takimit më tha: "E ke menduar dhe unë i kam thënë që nuk merrem fare me ty dhe se do të shkoja tek Mirlinda Karçanaj." Pikërisht në këtë sekond më ka shkruar mesazh shtetasja Mirlinda Karçanaj, duke më thënë se më kishte kërkuar në takim shtetasi Ermal Beqiri dhe se më priste tek Rogneri për t'u takuar. Pronarja e kompanisë shton dyshimin se Jorgji mund t'i kishte përgjuar bisedën duke e lidhur me faktin se Karçanaj i shkruajti pikërisht në ato moment. Megjithatë shton se realizoi takimin me Beqirajn. Ai më tha në vijim të bisedës që unë kisha hyrë në një pishim peshkaqenësh dhe se ai ishte këtu për të zgjidhur historinë. Më kërkoi që të shkoja në zyrë të merrja kontratën dhe se në orën 18:00 duhet të takoheshim prapë në zyrën e tij. Kjo ka ndodhur dikur rreth muajit të dhjetor të vitit 2023. Kur i shkova në zyrë me gjithë kontratat, të cilën e ka diku tek rruga Hoxha Tasim, mund të them se unë isha e friksuar, por se ai më priti shumë mirë. Gjatë takimit më pyeti për vlerën e kontratës dhe aty më tha sa lek do mbaja unë në llogari dhe se një pjesë të shumës së fituar, për të cilën do më kontaktonte një punonjësja e tij me emrin Gresa, me të cilën duhet të diskutoja për të bërë një kontratë shërbimi me shoqërinë EA Solution. Për këtë gjë Ermali më tha që duhet të kisha parasysh që këto lek nuk ishin të mijat dhe se prandaj më kishte thënë që kisha hyrë në një pishim peshkaqenësh, por se ai kishte projekte të tjera dhe mund të bashkëpunoja me të në vijim për projekte të tjera. Sipas faturave të zbuluara nga SPAK, ajo i ka prerë një faturë shoqërisë EA Solution me vlerën e rreth 100 milion lekëve.